Duke konsideruar një skandal të përmasave të mëdha zbulime në një ditë më parë të abuzimit të mjekëve të onkologjikut, Partia Demokratike depozitoi me urgjencë dy kërkesa për interpelancë me ministren e shëndetësisë Albana Koçiun. Kreu i grupit parlamentar demokrat Gëzmend Bardhi tha se ministria nuk mund të mjaftohet me dënimin e mjekëve, por duhet të mbajë përgjegjësi. U distancua nga akti dhe madje shprehu edhe në veri për atë që kishte ndodhur, por fakti është që qoftë Ministria e Shëndetësisë, qoftë të gjitha institucionet përgjegjëse, kanë qenë të informuar në kohë për atë që po ndodhte në spitalin onkologjik. Është një skemë e plot, e frymzuar, e iniciuar nga drejtuesit politik të sektorit shëndetësisë. Kërkesa e dytë u bë nga deputeti Arbi Agalliu, që kërkoi që ministria të qartësoj arsyet pse nuk ka funksionuar sistemi mbrojtjes së pacientëve dhe pse kjo skem korruptive është e shtrirë në kohë. Më herët në një deklarat për mediat, edhe kryetaria e Komisionit të Shëndetësisë, Zheni Gjergji, paralajmëroi se skandali te onkologjiku nuk është rast i izoluar, ndërsa drejtësia duhet të shkojë deri tek kryeministri Edi Rama. Krimet në shëndetësi kanë emër dhe për të pasur drejtësi të vërtet, prangat duhet të kërcasin edhe më lartë në krye të punëve.